Humbi jetën në mënyrë tragjike në Itali, babai dy fëmijëve. Një ngjarje rëndë ka ndodhur në Itali ku një shqiptar ka humbur jetën në mënyrë tragjike. Një 50 vjeçar identifikuar si Nikolin Gjeka ka humbur jetën pasi i ka rënë pema sipër. Ngjarja ka ndodhur në Pistoja dhe sipas raportimeve 50 vjeçari ishte duke sharruar dru në pyll, ndërsa një pemë ka rënë sipër tij. Ai u gjet në pyll nga forcat e shpëtimit. Shqiptari Nikolin Gjeka la pas bashkëshorten dhe dy fëmijë. Prej vitesh ai jetonte në Itali.